edhe. Erza, për publikun që nuk e din, ti i shqiqon edhe letrat tarot, janë ato letrat që ta shqojnë fatin, apo jo? Sigurisht, letrat tarot e parashikojnë të ardhmen e afërt, mirë po edhe gjendjen e emocionale, ose të shkuarën të afërt, kështu të ditëshe. Nuk është diçka që e përshkruan për afërsisht fiks ashtu që ka menduar, se nuk është që besojnë njerëzit në këto gjana, mirë po... A to është të pytë se a besojnë njerëzit në këto gjana, se disa njerëz që i besojnë fesë, këtyre gjanave nuk i besojnë veç. Fillimisht edhe unë i besoj fesë, edhe unë jam fetare, edhe unë jam muslimane. Edhe nuk isha dashur as pak me përzime fenë këtë gja, se nuk është që i takon, edhe me fenë nuk është që na takon me bo një gjatë tjilë. Mirë po, në astrologi është endame. Me letra tarot njerëzit kanë zgjedh me i bo këto si në anë psikologjie, nuk ka të bëjë diçka me...